Pas sulmeve të një pasnjëshme kibernetike, sot Shqipëria është shumë herë më e sigurt sipas Igli Tafajt, drejtori i përgjithshëm i autoritetit kombëtar për certifikimin elektronik dhe sigurinë kibernetike, një institucion në varësi të qeverisë. Gjatë punimeve të konferences Ditët Ballkanike të Sigurisë Kibernetike në Durrës, ai tha se fal investimeve që po kryen këtë vit, siguria në rrje do të jetë edhe më e madhe. Investimi në fushën e sigurisë kibernetike në mënyrë të përbashkët me vende të tjera ballkanike do të ishte një avantaj dhe ishte një shtesë, një mundësi më e mirë për qenë më të mbrojtur ndaj sulmeve të ardhshme kibernetike të vendit tonë. Do të investohet për sigurinë kibernetike në të gjithë ekosistemin kibernetik sa nuk është investuar asnjëherë vitin më parë. Megjithatë, vendit i mungojnë ende rreth 170 ekspertë të kësaj fushe. Plani është për të ngritur një projekt i cili ka të bëjë me Akademinë e Sigurisë Kibernetike, e cila do të përfshi Autoritetin Kombëtar të Sigurisë Kibernetike, të gjithë partnerët që bëjnë pjesë në ekosistem, si që janë sektori qeveritar, sektori transportit, energjisë, telekomunikacionit dhe më radhë. Më pas, do të përfshihen universitetet. Disa institucione shtetërore u prekën nga sulmet kibernetike, duke bërë që të ndërpriten për ditë me radhë shërbimet për qytetarët.